e emigrantëve. Avokat, diçka për sa i përket arrestimit, siç e preku edhe zoti Ali Mehmeti, ndoshta mund të gjendej një formë tjetër për një ish president. Po pyetja ime është kjo, kur shkohet në një arrestim të tillë? Pra, mbasi është lajmëruar, mbasi është shtuar që të vinë zyrat e SPAK për të dorëzuar. Kam përshtypjen që nuk është paneli duhur që të diskutojë dhe vlerësoj në mënyrën se si dhe se si duhej arrestuar. Si për të ekzekutuar një urdhër arresti. Janë metoda policiske, të paktën nga ekspertë të policisë, është thënë që dhe kryeministri Sanader i Kroacisë në autostradë është arrestuar. Por ka diçka, ne mund të diskutojmë, bëhet fjalë për një urdhër, një vendim gjykate për ekzekutim mase arrest me burg. Po? Pra, arresti me burg për çdo person, policia bën ndalimin, verifikimin dhe të shoqëron komisariat. Nuk ka, nuk futet çështja në procedurë. Kush je ti nga vjeti, më jep dokumentin, më jep paktin, më jep se po hyren këto diskutime, je në kufit e kundërshtimit punonjës të policisë. Për më tepër, është vërtet ajo që tha dhe zoti Ali Mehmeti që zoti Mehmeti është thirrur në prokuri dhe po është paraqitur. Ka vajtur, po, por mos harrojmë që ka pas dhe një marrëdhënie të tensionuar me organ akuzë të tërësi, me vetë zotin Dumani. Po pra do dalim edhe tek ajo. Tani ka diçka. Praktika puna më ka bërë që në çdo prokuri dhe çdo prokuror është i prirur ta lehtësoj punën e tij, është i prirur të bashkëpunojë. Pra, të thotë në mënyrë direkte, këtë çështje do e mbyll, do e çoj për gjykim, do kërkoj kaq. Pra, ka i marrëdhënie direkte në kuadër të lehtësimit punës dhe ecjes së procedurës. Po të shohim dhe me subjekte të tjera, po është trajtuar kështu që ja i dha kohë, hoqi mandatin, bërë, po jo, ai ka qenë i vetëdijshëm, vetë subjekti, e sheh që çështja po shkon drejt mas sigurimit apo dënimit me burgim, ka marrë masa, është bërë gati edhe shpirtërisht, shkojnë për në ambjentin e paraburgimit. Pra, mos ta trajtojmë kaq thellësisht politikisht, se ka diçka. Ne duhet dhe të vendosim një standard. A jemi apo nuk jemi pro hetimit dhe gjykimit të politikanëve të nivelit lartë? Jo, pjesa më e madhe e shqiptarëve është pro hetimit edhe pro SPAK-ut, po. Në qoftë se ne jemi dakord që krimi organizuar të hetohet, të gjykohet dhe të dënohet, duhet jemi dakord dhe me klasën politike. Do thushti s'ka paralelizma. Në një farë mënyrë ka, sepse në çdo raport është një fenomen i bashkëpranuar që krimi organizuar deporton në botën, kryesisht në botën e biznesit, për të shmangur ligjin, por edhe për të pastruar parat ardhur nga aktiviteti kriminal. Në çdo raport të institucionit ndërkombëtar rezulton i gjatë tillë. Në që të themi, mos godasim biznes, a i formalisht rezulton biznesmen. Mund të ketë 200-300 punonjës, por ama është marrë me trafikim lëndësh narkotike. Paka shumë në të njëjtën formë, ne kemi në çdo vit për çdo qeveri, raportet e departamentit të shtetit kanë qenë të nxira, korrupsion endemik. Departamenti i shtetit, drejtësia le të bëhet, po kemi diçka, kemi kryetarin e Partisë Demokratike në arrest shtëpie. Ish presidenti i Republikës, kryetar gjithashtu i një partie opozitare është në arrest me burg, ndërkohë edhe një eksponent i rëndësishëm si zoti Saljani është sërish në burg. Tani nuk po e mohojmë.